Mirëse vini në konferencën e përjavshme. Kryetari i Partisë Demokratike, profesor dr. Sali Berisha, do trajtojë çështjet e javës. Mirëdita. Çdo ditë që kalon me amnistinë e Erjon Velis, apo amnistia Erjon Velis, nxin si monumenti më i shëmtuar, më i turpshëm i kontrollit të drejtësisë, i triumfit të padrejtësisë. Erjon Veliaj kërkon të kaloj sot në një mbledhje të mbyllur. Dhe me këtë rast u bëj thirrje këshilltarëve të opozitës në Tiranë dhe në mbarë Shqipërinë të mos lejoj mbajtjen e asnjë mbledhje këshilli bashkiak me dyrë të mbyllura. Duke mbyllur sallat e parlamenteve lokale, kryetarët mafioz të zgjedhur me vota të vjedhura nga krimi paraja e të tjerë, duan të fshehin para qytetarëve krimet e tyre të vazhdueshme. Ju bëj thirrje medjave të përcjellin çdo mbledhje këshilli bashkiak kudo që zhvillohet në interesin më të mirë të qytetarëve. Ju bëj thirrje qytetarëve gjithashtu që të imponojnë me protesta dhe të gjitha format mafioz në kryet bashkive të mos mbyllin mbledhjet e këshillave bashkiak. Një këshill bashkiak është parlamenti lokal i atij qyteti, i asaj bashkie, dhe ai duhet të ketë veprimtari transparente para qytetarëve të vet. Por rikthehemi tani tek ajo që deklarova. Nxin çdo ditë më shumë monumenti i turpit i amnistisë Erjon Velis. Sot ai kalon në këshill bashkiak vendimin për 600 milion lek tjera në kompaninë Zoto, në kompaninë e tij me pronar në letra Zoto dhe Mërtiri. 6 milion euro kalon ky mafioz duke gjvatur qytetarët shqiptar me tarifën 29 euro tonin në një kohë kur kontrata parashikon 11 euro. Erjon Veliaj çdo ditë që kalon është një akt akuzë e rëndë për skapin e partisë dhe kontrollin e tij nga qeveria, nga Edi Rama. Qytetarët duhet ta dinë se këto 600 milion lek apo 6 milion euro ku i ka marrë, do thoni ju? 430 milion lek i ka marrë nga arsimi i fëmijëve. I ka marrë nga zëri i arsimit në buxhet. I ka hequr 430 milion lek. 130 milion lek ka hequr nga fondi i emergjencës. Po këto do presish kur skapistët marrin përsi për krim në shëmtuar të amnistimit të ti. Nuk mund të pritën gjërat të tjera. Pra, merr fondin e emergjencës dhe çon si për marrin e djegësit të ti, merr fondin e voglushve, të fëmive,
kopshteve, çerdheve dhe e çon në sipërmarrjen e tij. Edhe një herë u bëj thirrje qytetarëve të pregatitemi për ta kap për zverku dhe çuë aty ku e ka vendin tek dera e burgut. Sepse në qofë se presim për skapin, ju garantoj që aju do të bëhet edhe kryeministri i Shqipërisë në mendjen e tij. Erjon Veliaj është mafiozi që vendosi të heqë dorë nga praktike më parshme trajtimit të plerave me lëndfill seleksionim, veçim, seleksionim dhe riciklim, dhe të kaloj në djegje. Askush në Shqipëri nuk mund të vendoste përveç ati. Erjon Veliaj është falsifikatori monstruoz, ka firmosur në emër të Këshillit Bashkiak dhe të Këshillit të Qarkut të Tiranës për të paguar 90 milion euro një ndërmarrje e cila nuk ekzistonte, por do regjistrohej 6 muaj më vonë. Erjon Veliaj është iniciatori me personat e tij në komisionin e koncesionit, është iniciatori i përdorimit të koncesionit privat për trajtimin e plerave të Tiranës, në dallim nga dy djegësit e tjerë të Firit dhe të Elbasanit. Erjon Veliaj është përgjegjës kryesor për 8 pikët, zbashku me Agaçin dhe Edi Ramën, që ju dha një kompanie që nuk ekzistonte. 8 muaj para sa ajo të regjistrohej, 9 muaj në këtë rast. Erjon Veliaj është përgjegjësi numër 1 i mashtrimit të madhë, zhdukjes së rreth 200 milion euro e Panam Panishan, gjoja për investim në 5 objekte të djegësit të Tiranës në një kohë që asnjë prej tyre nuk është ndërtuar. Detyra e tij me shkrim ishte të raportonte çdo muaj për ecurinë e punimeve. Tani Erjon Veliaj i amnistuar i skapit, heq nga fondet e arsimit, kopshteve, çerdheve 430 milion lek dhe inkason në sipërmarrjen e tij. Kjo është një histori kriminale që duhet marrë fund. Të dashur qytetarë dhe qytetare, të nderuar gazetare dhe gazetarë, këtu para jush se Shqipëria, aq sa është e vogël, aq të mëdhaj ka skandalet, aq të mëdhaj ka skandalet të pafundme. Para jush, jo në një, por në disa konferenca, ne jemi ndalë në aferën, në skemën e të mërshme piramidale të Olsi Rams dhe Amand Josifit, skemë kjo që shkon në një vjedhje prej 2.4 miliard euro. Kjo skem piramidale në të cilën thuhet se janë vjedhur mbi 200.000 qytetarë europian në Spanjë, Gjermani dhe Itali, është realizuar nga i quajturi grup Milton, i cili kishte 15 qendra, 15 qendra call centers në Ukrainë, Gjorgji dhe në Shqipëri. Por
Për habin tuaj, vend lider ishte Shqipëria. Nga 15 qendra që kishte piramida Hilton, 6 apo 20% të tyre i kishte në Shqipëri. I kishte në Shqipëri. Shërbimet partnere prej kosh u përpoqen që në Shqipëri të bëjnë hetime. Kjo ishte krejtësisht e pamundur, sepse grupi Milton në Shqipëri ishte direkt në patronimin e Olsi Rams për rjedhoj të Edi Rams. Përpjekjet e zyrtarëve shqiptar për të krijuar hapësirën e nevojshme për hetimin e kësaj çështje u hasën me shkarkimin e tyre. Ish drejtori i përgjithshëm i policisë u shkarkua në mënyrë brutale nga detyra e tij vetëm sepse ai informacionin që mori nga partnerët e dërgoi në destinacionet e duhura. Helidon Bendo, edhe ai duket se largimi me urgjencë i tij nga shërbimi informativ kombëtar ka lidhje me këtë super skandal ndërkombëtar. Tani unë, ju e dini dhe, nofta dhe s'ka nevoj, por grupi gazetarve investigativ kundër korrupsionit dhe krimit organizuar është marrë gjërësisht me hetimin e këti problemi. Grupi gazetarve vendosi të shtrinte investigimin edhe në Shqipëri. Aty, ata thot, deklarojnë se gjetëm heshtjen e pazakont nga policia shqiptare dhe SPAK. Këta gazetar, trima, guximtar, me 15 vjetor të 2022, publikuar në internet shkrimin, kërkohet ish zyrtari shqiptar në lidhje me mashtrimin në call center. Ata në këtë shkrim shkruaj se u gjetën të shokuar, nga mungesa e kooperimit të autoriteteve shqiptare të cilat rrinin të heshtura. Artikuli letë kuptohet se Armand Josifi gëzonte mbrojtje nga lartë. Dhe këtu kemi disa pjesë të këtij shkrimi që ka trondit opinionin publik botror. Spanja ka lëshuar një urdhër arresti për një ish zyrtar të lartë qeveritar në Shqipëri, i ekspozuar nga rrjeti ynë i gazetarve investigativ si pronar i një qendre telefonike Pegasus Telecommunication. E keni parasysh që ky është me Olsi Ramën në lidhje. Ka ndryshuar emrin njërë, se thotë gjoja i ka shit aksionet tek një emër tjetër për të met Olsi përsëri aty. I ekspozuar nga rrjeti ynë i gazetarëve investigativ si pronari një qendre telefonike që dyshohet se mashtronte viktimat në mbar botën, duke i drejtuar në investime të rreme.
çfarë bënin këta? Këta u ofronin një aplikacion në cilin kërkonin që të depozitojnë Bitcoin e tyre dhe u premtonin 20% rritje të vlerës së Bitcoinit. Në qoftë se Bitcoin ishte 20.000 euro, këta premtonin kthimin në 22.000 euro. Piramid, tamam. Dhe çfarë bënin? Viktima kontrollon të aplikacionin dhe shifte aty si pas skemës tyre, Bitcoini ishte aty. Bitcoini ishte vjedhur dhe Bitcoini në Tiran me një këthys, me një konvertuar, me një person, dje dhe emri ti, që se kanë arrestua akoma, e këthenin në euro ose pasi e vildhin, e qonin dhe e depozitonin në Dubai. I kemi denancuar të gjitha këto këtu. Të gjitha këto këtu. Pra, ky thot, Amant Josifi, një ish shqiltari ministrës mbrojtjes së Shqipërisë me lidhje të ngushta biznesi me vllahun e kryeministrit Edi Rama, akuzohet për mashtrim dhe antarësim në një organizatë kriminale. Si pas burimeve pranë hetimit policisë spanjolle. Nuk dihet vendodhja Josifit, kur shkruaj shkrimi, shkrimi shkruajt në dhjetor të 22-shit. Josifi, cili ka mohuar në të kaluarën se qendra e tij kishte ndonjë lidhje me mashtrimin, u larguar nga puna e qeverisë shqiptare dhe nëna e Josifit, pranvera Strakosha, ka një pozitë të spikatur në Shqipëri si kryesuese një organi mbikëqyrës si shërbimit civil shqiptar. E kuptoni apo jo? Mafia. Edhe ajo nuk mund të arrijet për të na dhënë një koment, natyrisht. Në një seri të koordinuar bastisjesh në të gjithë Europën, me datën 8 dhe 9 nëndorë 2022, policia nga shumë vende duke përfshirë Gjermaninë dhe Spanjën ku jetonin shumë viktima, arrestuan të paktën 4 persona dhe mbyllën 15 qendra telefonike Shqipëri, Bullgari, Gjeorgji, Maqedoninë e Veriut, Ukrainë. Dy nga partnerët e biznesit Josifit në Shqipëri, Bernardo Saraçaj dhe Erin Pyshylli, u arrestuan dhe do ekstradohen në Spanjë. Me 10 nëndor, policia shqiptare dhe prokurorët e krimit organizuar mbajtën një konferencë për shtyp duke shpallur suksesin e operacionit, por nuk guxuan të përmendin emrin e Amant Josifit. U morën me pisqullin. Autoritetet shqiptare refuzuan gjithashtu të përgjigjen pyetjeve të shumta nga rrjeti ynë investigativ OCCRP, duke thënë se ishte pamundur të jepeshin detaje për njerëz të kërkuar në lidhje me kolcentrat, sepse ishte një sekret hetimor. Vetëm pasi një gazetar i rrjetit ton, thot shkrimi, bëri 3 kërkesa, njërën në prokurorinë e posaçme shqiptare kundër korrupsionit dhe krimit organizuar në SPAK dhe 2 në polici, atër prokurorë shqiptare lëshu një deklaratë ku konfirmuan se e mbanin sekret që e kërkon Spanja, ky vazhdon të punën tu, e keni vetë parasysh, se Spanja kishte lëshuar një urdhër arresti për Amant Josifin, prokurorë shqiptar konfirmuar se Shqipëria nuk kishte lëshuar urdhër arresti për Josifin, por shtuar përderisa një shtetas shqiptar kërkohet ndërkombëtarisht nga autoritetet të huaja, ai person kërkohet patjetër nga Shqipëria, po pa urdhër arresti. Ka gjë më qesharake, ka moment më diskreditues. Kjo është një nga skemat më të mëdha piramidale. 2.4 miliard euro. Dhe e realizuar në pjesë palcore në Shqipëri nga shqiptar. E kam deklaruar, deklaroj edhe tani. Çfarë ndodhte në Shqipëri? Ka shumë call centra. Në një kohë që policia tatimor dhe të gjithë vërsuleshin kundër call centrave që nuk merreshin me këtë aktivitet, dhe ato i falimentonin në një mënyrë ose një tjetër, punojnës të këtyre call centrave, rekrutoheshin dhe arritën në 600 punojnës në komandën e Olsi Rams dhe Amant Josifit,
dhe u thuaj, hajdi tek ne, se jeni të sigurt, ne nuk na trazon njëri, dhe vërtet nuk trazon të njëri. Por, që prokuria shqiptare të mos lëshoj urdhër arresti ndaj një shqiptari që zhvillon të aktivitet të të mërshëm kriminal në Shqipëri kundër vendeve të tjera, kjo përbën një nënshtrim dhe vetë poshtrim përfundimtar të saj. E kuptoni ju? Do më thëmë, që më duhet mua pse vjedhin spanjollët? Që më duhet mua pse shqiptarët vjedhin italianët? Që më duhet mua pse vjedhin gjermanët? Dhe kjo vetëm e vetëm, se këtu ishte Olsi Rama. Ky artikull, damkos në mbar botën, skapin si një organ totalisht i kontroluar nga klani mafioz Rama. Kemi vështërsi me Dubajnë, thoshte Zoti Dumani. Po Spanja, pse spati vështërsi me Dubajnë? Po ti s'kishe lëshua as një urdhër arresti për Amand Josifin. Keni parasysh një gjë. Kjo fakton karakterin e turpshëm politik të këti institucioni. Si justifikon kjo prokurori mos lëshimin e urdhit arrestit? Këtu akti është mërësisht i rëndë, aqësa është ai me Gonigalit. Me Gonigal, i cili së shpejti do flasë, se më duket ka pranuar, dje se par dje mediat njoftun se ka pranuar marveshjet, ka pranuar tjetë fajtor. U instaluar në Shqipëri me agronezën Dorian Duçkën, vendosën një sistem gjoba shumë milion mi biznismen, dhe prokurorisë shqiptare nuk i duhet gjë, sepse a ishte miki Edi Rams. Ka gjë më të turshme? Ka shtet më mafioz se ky? Si nuk të duhet në qofë se një person gjobit një person tjetër duke përdor një mjet, një kërsnim, një pushtet, diçka tjetër? Si mund të drejtësia të rridur kryq? Rrinë për shkak të Edi Rams. Rrinë për shkak të Edi Rams. Pra, si që shifni, gjithçka është në duart e qytetarëve shqiptarë, se për ndryshe, çdo lloj krimi që të kryen këta qeveritarë, këtu përgjegjësi ligjore do kenë vetëm ata që përcakton Edi Rama. Ndaj edhe njëherë thirrje qytetarëve, thirrje qytetarëve, të marrim në dorë fatin e vendit tonë. Për një telefon e marrin dhe e dënojnë 5 vjetë tjetërin, po të vjedhë një telefon. Është kryesor në vjedhë në 2.4 miliard euro dhe nuk lëshohet dot mandat nërkombëtar arresti për të asë në Shqipëri, asë në Dubaj. Ska faqet zezë më shumë se kjo. Nuk ka, kjo është dhe më thëmë gjë e makulmore. Se po të shojnë mandat në arresti, duhet të arrestojnë Olsi Ramën. Se po të arrestojnë Olsi Ramën, duhet të arrestojnë Edi Ramën. Ky është problemi. Së fundi, edhe dy fjalë,
për ta shtuquajturin operacion të fundit. Së pari, denoj lirimin nga tavlan të bala të shoferit, të shefit komisariatit Librazhdit, i cili u arrestua si trafikant droge, bashkë me kushërin e tij. Policia në komunikatën e vetë ndonë se njoftoj arrestimin, por nuk njoftoj se ky ishte shoferi i shefit komisariatit Skuraj, sepse drogën a e bënte për shefin e komisariatit. Kushëriri i tij, edhe ai ishte punëtor që punonin për Skurajn, për shefin e komisariatit. Lirimi i tyre tregon se çfarë bluf operacioni është ky. Nuk po ndalem në faktin tjetër se asnjë nga baronët të drogës nuk janë cenuar as pak. Nuk po ndalem faktin tjetër se ata 200 që thonë mund t'jenë 15. Nuk janë të zotë të shpallin listën e emrave të arrestuar si që kanë detyrim. Detyrim. Nuk i shpallin dot. Se është listë e formuluar në zyrën e tavlan të ballës për të mashtruar popullatën dhe komunitetin ndërkombëtar. Por opozita është këtu për të bërë transparencën dhe për t'i denoncuar këto. Faleminderit. Zoti Berisha, Osman Stafa, News 24. Në fakt u bëhet disa ta herë, Zoti Berisha, që ju bëni thirrje qytetarëve për reagim, për shporje, për protestat fuqishme. E keni këtë vetëm për konsum politik apo keni një plan konkret, sepse kaloi shumë kohë, arsyet kryesore juaja për protestë ishte ajo se çfarë ndodhi në 14 maj. Pra, kur, Zoti Berisha, grupimi juaj, partia juaj do nisë këto protesta? Ka diçka konkrete apo është ende e paqartë? Jo, është shumë e qartë që partia do të nisë protestat. Por, ne përpjekjen e opozitës duhet ta marrim si një proces. Nuk është kjo një protest që do filloj sot, do rri disa orë aty dhe pastaj do shpërndahet. Kjo do tjetë një protest e një lloj krejt tjetër. Kjo kërkon një përgatitje të plot në radhë parë psikologjike, politike, të gjithanshme, dhe pastaj kur të filloj nuk do të nërpritet. Sepse, s'ka diskutim që thelbi i të gjithë përpjekjes opozitës është mbrojtja e lirive të qytetarëve shqiptarë, votës lirë, rikthimi asaj të drejtë dhe rikthimi drejtave të tjera. Natyrisht qytetari përballet sot me probleme shumë të dhimbshme, të cilat ndofta në një mënyrë ose një tjetër edhe ja sfumojnë interesin për lirit. Por ne jemi këtu dhe ne do bëjmë gjithçka t'i bindim ata, se të gjitha këto që ndodhin kanë emëruar të përbashkët mungesën e lirive të tyre në çdo aspekt. Ndaj dhe ne do të nuk, do në qofë se ne heqim dorë, qofë se opozita heq dorë nga kjo, opozita firmos për të qenë një fasadë, një regjimi që bazohet mbi krimin, drogën dhe vjedhjen e qytetarëve shqiptarë. E dytë, Zoti Berisha, bën 4 muaj nga zgjedhjet e 14 majit. Ndërkohë nuk është shkruar ende procesi ose zbatimi i statutit për votbesimin e kryetarit të Partisë Demokratike, po ju referohem.
si që e njini veten. Do të shkoni në këto protesta jo, i vot besuar, po i referi bota. Po, do shkoni. Po, do shkoni në këto protesta, zoti Berisha, si i vot besuar sipas statutit të grupimit tuaj apo do e lini këtë për më vonë? Ngjarjet pa lidhura njëra me tjetrën, por statuti do zbatohet. Kjo pa asnjë diskutim. Ngjarjet pa lidhura, por statuti do zbatohet. Ardit Hoxha, Euronews. Mun kam një pyetje në fakt me një vendim të marrë ditën e sotme nga kolegji zgjedhor, i cili ka vendosur që Partia Demokratike Zyrtare, që me kryetar Lulzim Bashën, të ketë dy përfaqësues në Komisionin Zonal të Administrimit Zgjedhor dhe gjithashtu dy përfaqësues në Komisionet Zgjedhore për zgjedhje pjesëme të Kukësit, një precedent që mund të përdoret më pas për t'i dhënë këtij subjekti politik që drejtohet nga Lulzim Basha që të ketë njëtin përfaqësim edhe për zgjedhje arshme. Keni një koment? Sepse subjekti që ju drejtoni, që e pretendoni Partia Demokratike, por që nuk njëhet nga gjykatat e vendit, dhe për më tepër alati juaj kryesor Partia Liris, do të jetë vetëm me një përfaqësues në të gjitha komisionet për zgjedhje Kukësit dhe rrezikon që ta ketë njëtin gjë edhe për zgjedhje arshme. Është thjesht një akt tjetër i Edi Rams, ai kolegjë dhe në tërsi drejtësia dominohet sot nga Sadushi dhe e shoqja. Dy, karikaturat më të shëmtuara në historinë e drejtësisë shqiptare. Themu ty, gjukatën e lartë e dominon totalisht Sokol Sadushi, një komisar politik i lidhur me shumë fije, tërta, dhe direkt me Edi Ramën, i cili mahet penga Edi Rama me dosjen e vetingut, me dosjen e vetingut, përveç tjerash, dhe që, si që keni vure ju, një vendim që detyrimisht duhet a ikë të brenda 30 ditëve, e mban prej 4 muajsh në sirtar me urdhët e Diramës. E mban në sirtar me urdhët e Diramës për arsyen e vetme që ne na vonoi shkurje në Strasburg. Kjo është po. Nuk mund të presësh asnjë gjë të tillë e tillë është Sadushja në apel, faktikisht, të gjitha vendimet sot të drejtësisë i merr në tërsi, nuk tham 100%, po 99% i merr Edi Rama me Sadushin dhe Sadushin. Kjo është e vërteta. Kjo është e vërteta. Kam edhe një pyetje në fakt që më lini nga ajo që ju that në fund, ku përmendët gjykatën e Strasburgut, keni bërë gati dosjen e Partisë Demokratike për të kërkuar për ta marrë edhe zyrtarisht Partinë Demokratike në gjukatat ndërkomtare dhe i keni humbur shpresat tashmë tek organet e drejtësisë shqiptare? Cilat dhe organet e drejtësisë, këtu janë të kontrolura tërsisht nga Edi Rama, organet të cilat nuk zbatojnë ligjin, janë antiligjore, ligji e detyron Sokol Sadushin, e detyron që brenda 30 ditve të shprehet për vendimin e gjukatës apelit dhe ta kthej, se çështja është për rigjykim, apo jo, s'ka asgjë përfundimtare, çështja është për rigjykim. Por Sokol Sadushi, si komisar politik që është aty, mban dosjen. Mban dosjen me urdhët e Edi Ramës, se Edi Rama ka peng Sokol Sadushin për vetimin. Vetimi i tij nuk është bërë nga komisioni i vetimit. Kërkojnë vini gazetar. Shkoni e kërkoni. Asaj zonjë sa kush e ka tani këllë gjën. Qau ja, pse ka bërë këllë gjëja. Aty është ligji, është ligji lejon atë. Po ajo nuk zgjedh dosjet Sadushi, Panda dhe Pupo. Nuk jep ato, i ka top sekret. Sepse të tre po dalin duhet shkojnë në qeli. Po ata rrinë aty japin vendime gjykate. Si mundet të fshehet? Po unë, se do fshehet unë pasurin time? Çfarë do fshehet? Në qofë se unë pasurin time e kam legjitime, të ligjshme, unë nuk fshe
asë një gjë për kundër, zikam krenarit, thëmë kaq kam. Kurse këta i majnë në kasafort dhe me një regull, me një repsi shumë të madhe, se mos po hapë kush kasafortën, imaginoni ju. Po, kërkoni, ju i një gazetarë, qoni kërkesën a Ipri se ju takon, është kushtetuta. Me kushtetut, vetimu duhet publikohet, duhet bëhet publik. Këta së nxjerrin. Zoti Berisha, Isa Mizyuraj nga Ora News. Folët për një vendim që pritet ta kalojë Erjon Veliaj ditën e sotme në Këshillin Bashkiak. Po. A keni një koment dhe a keni komunikuar së fundmi me kryetarin tuaj të Bashkisë së Kavajës, i cili ka përgatitur dhe pritet që pikërisht ditën e sotme ta kalojë të njëjtin vendim në Këshillin Bashkiak të Kavajës? Pyetja e parë. Fisnik Qosja është zgjedhur me datën 14 maj dhe kur në jetën e ti nuk është përfolë se ka asnjë lidhje me djegësin e Tiranës. Kaq. Nuk ka lidhje, s'ka marrë pjesë fare në këtë. Si përmarja është Erjon Velis, në letra janë Zoto Mërtiri. Tjetër. Dhe pyetja e dytë, partia që ju drejtoni, para disa muaj ish nisi procesin e denoncimit të masakrave zgjedhore, ku të gjithë ish kandidatët e juaj, njëri pas tjetrit, dhanë versionin e tyre për zgjedhjet në bashkinë e tyre, përveç njërit, i cili është Bedin Kliqi. Pse ka refuzuar Zoti Kliqi të dalë në deklaratë nga këto zyra për ta publikuar të ashtu quajturën masakër zgjedhore? Mendoj se Zoti Kliqi e ka denoncuar në mënyrë të përsëritur vetë masakrën zgjedhore, atë farsën zgjedhore, por mosdalja e tij ka qenë lidhur me disa faktor krejtësisht jo politik. Zoti Kliqi është shumë aktiv dhe ndjek me shumë angazhim të gjithë proceset politike. Zoti Berisha, Enkel Gjangoli, Klan News. Në fakt, më do të ndalësha pak dhe këmbledhjet që janë bërë me disë deputetve që të opozitës, kryesisht. Duhet një bashkim i deputetve të Partisë Demokratike për të opozitës në kryesisht, por ende ka disa çështje që ka konfuzion. Do të marrë rastin këtu të sekretarit të përgjithshëm. Si pas jush, kush është sekretari përgjithshëm i Partisë Demokratike që drejtojnë nga ju, Zoti Noka apo Zoti Bardhi? Sekretari përgjithshëm i Partisë Demokratike është Zoti Flamur Noka. Kjo s'ka si diskutim. Po, Zoti Gazvend Bardhi është kryetari i grupit parlamentar dhe ka një, po shkojmë drejt bashkimit, po ecim, si që keni bërë ju, më duket se me një proces serios dhe me një proces të i cili ka një mirëpritje të gjerë nga demokratët. Pyetje tjera, ju falënderoj dhe ju uroj fundjavë të këndshme.